Të ndërruar teleshikues, përshëndetje. Si çdo herë jemi së bashku në televizionin Skamba të Elbasanit në emisionin tashmë të njohur për juve, Fol Shqip. Ky emision që det për drejt ndiqet në të gjithë rajonin e Elbasanit dhe më gjerë. Po ashtu ai mund të ndiqet nga ju kudo që jeni në botë. Kjo nëpërmjet portalit Elbasani News dhe në Facebook. Emisioni si zakonisht transmetohet det për drejt sonte, por ju nesër mund ta ndiqni në ritransmetim. Në orën 16:00. Sonde kam ftuar një personalitet të për të veçantë. Kur është fjala për dukurinë e diskriminimit të hershëm edhe të tanishëm. Kam në studio zotin Robert GAJDA, komisioner për mbrojtjen nga diskriminimi. Faleminderit mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetë. Një lapsus për mbiemrin. Së shpërblem. Edhe për të rishikusit. Ne zakonisht në emision unë e bëj këtë së bashku me pedagogun e ndëruar Hector Qiftja, që është në fakultetin e gazetarisë dhe antar aktiv i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, por për një arsye sonte nuk ka ardhur dhe jemi së bashku në këtë emision gati një orësh. Ne zakonisht kemi një pyetje standarde, jo klishe, sepse të gjithë shikuesit që na ndjekin duan të dinë më tepër cili është zotëria i ftuar në studio, pra kush është Roberti i profilit personal, profesional edhe për te familjar. Faleminderit për ftesën, faleminderit edhe për mundësinë e dhënë për të folur edhe për aspekte personale, por gjithashtu edhe profesionale. Atëherë, formimi im është jurist, në profesion jam jurist. Kam përfunduar studimet e mia juridike në gjitha ciklet e studimit në botën juridike në shtetin e Italisë, në Universitetin e Pizës, ku kam përfunduar dhe studimet doktorale në temën në këto universitet. Jam kryesisht i specializuar në drejtësi kushtetuese dhe drejtat e njeriu. Si karrierë profesionale, pastaj, kam pasur një eksperiencë disa vjeçare në Bashkinë Elbasan, pastaj në Universitetin e Elbasanit. Kam qenë pjesë dhe vazhdoj akoma të jem, tashmë si lektor part-time në Universitetin e Elbasanit. Prej më shumë se 6 vjetë është atje, si lektor i brëndshëm. Pa llogaritur, pastaj aktivitetet tjera të ndryshme, për shkak profesionit, pjesëmarrje në konferenca kryesisht, një nga aspektet më të rëndësishme universitarë është pikërisht bota e kërkimit shkencor dhe kryes konferencave. Sot, për shembull, në Fakultetin e Ekonomik të Universitetit të Elbasanit kishim një konferencë, pikërisht me argumente juridike dhe ekonomike, ku trajtohen studimet shumëta, ulumtime apo dhe kërkime konkrete në lidhje me botën e ekonomisë dhe juridike, të cilat pastaj prezantohen, kishte ftuar edhe autoritete publike, por edhe profesor nga universitetet tuaja, sidomos nga Universiteti i Romës. Tashmë është traditë në Universitetin e Elbasanit që të organizoj konferenca jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare, ku vinë të ftuar profesorë. Para kjo, kanë qenë edhe të tjera. Kjo për shembull ishte e shtata dhe bëhet çdo vit. Konferencë ndërkombëtare, pa llogaritur konferenca të tjera kombëtare. Pra kryesisht profili im është praktikë juridike dhe akademike, kuptohet në fushën e juridike, me botimet ndryshme, kam pasur rastin të botoj edhe libra gjatë kohës që isha universitet, por kryesisht në botën juridike, që lidhen edhe me institucione shtetërore, por edhe me drejtat e njerëzit. Do të thotë diçka të shkurtër në aspektin social-familjar? Në aspektin familjar jam i martuar, kam dy fëmijë, dy djemë, të vegjël, mosh, për cilët të shpresoj që të kenë dhe ato një, le të themi, të ardhmen e dur si pas dëshirave tyre. Edhe një janë në dajtë. Jo, nuk do të thosha domës doshmërisht, nuk është, unë, më thonë, kam gjithmonë besimin që fëmija duhet jenë më të mirë se babalartë dhe se nënët e tyre. Më vjen mirë që keni ndjeku një shkallë natyrshme nga bashkia në universitet, ku vazhdoni akoma dhe me pas në kryeqytet. Nuk besoj, jeni emruar në të postë, po keni fituar edhe me konkurs? Jo,
Pozicioni I Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi është një pozicioni që I cili zgjidhet nga kuvendi I Shqipërisë, me shumicën e gjithë anëtarëve të kuvendit. Kuptohet që paraprakisht aplikohet, janë disa kritere ligjore që duhen plotësuar, në bazë të një ligji të posaçëm që ka pikërisht për krijimin e institucionit të Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi, dhe në bazë disa procedurave dhe hallkave që parashikohen kuvendin e Shqipërisë për përzgjedhjen e kandidatëve, pastaj kalojnë për votim. Dhe fatmirësisht, në temi, deri diku edhe për çuditë time, u zgjodha si Komisioner për mbrojtje nga diskriminimi. Normalisht është një organ I pavarur, I cili raporton në kuvendin e Shqipërisë për aktivitetin e tij profesional dhe funksional. Me sa di, në prill, më duket, u kapi dhe presidenti I Republikës. Urdhë? Në prill, u kapi dhe presidenti I Republikës. Po, po. Në diçka rreth I takimit të shkurtur, që ka zgjatur 50 minuta. Po, shikoni, presidenti I Republikës është kryetari I shtetit. Po. Në qoftë do ta quajmë në hierarkinë e shtetit, është organi më I lartë, I cili përfaqëson unitetin popullor dhe unitetin shtetëror. Çka do të thotë që praktikisht çdo autoritet në një farë mënyre do duhet të komunikojë me autoritetin më të lartë shtetëror. Takimi ishte shumë pozitiv, shumë inkurajues nga ana e presidentit, I cili kuptohet me eksperiencën e tij në organet shtetërore, ndau me mua edhe nga njëra anë shqetësimin që sjell pabarazia dhe diskriminimi, nga ana tjetër dhe nevoja për një aktivizëm më të madh të këtij institucioni për t'i dhënë më shumë zgjidhje situatave të qytetarëve, ose më mirë për t'i dhënë më mirë një zgjidhje efektive në temë situatave diskriminimi në Shqipëri. Gjithmonë flasim për televizionin që na ndjek. Diçka më konkrete në profilin e këtij institucioni që mbase jo nga shumë kush mund të dihet që është një institucion, si funksionon, që është ndërtuar? Pyetja është e drejtë, sepse faktikisht një gjë që kemi konstatuar është që institucioni nuk është shumë I njohur. Po, në rang jo vetëm lokal, por edhe kombëtar. Çka do të thotë që rreth parë kjo bëhet një sfidë për neve që institucioni të ketë një lloj vizibiliteti dhe shikueshmërie më të madhe, sepse nëse dikush nuk e njeh institucionin as nuk mund t'i drejtohet atij. Është një institucion që është krijuar herët, rreth në vitin 2010. Ku për herë të parë Shqipëria kuptohet në vazhdon dhe në shtysën e Bashkimit Evropian miratoi një ligj të posaçëm lidhje pikërisht me mbrojtjen nga diskriminimi. Dhe për ta bërë më efektive këtë mbrojtje nga diskriminimi, parashikoi dhe ngritjen e një institucioni të posaçëm, i cili ka për detyrë funksionale që të mbrojë individ apo grupe individësh apo dhe komunitete nga diskriminimi. Normalisht funksionet që parashikojnë ligj janë të shumta, faktikisht ka le të themi goxha kompetenca, besoj që ka dhe staf. Absolutisht, ka një strukturë administrative, pa. Sepse është një punë e cila po nuk mund përballohet dot vetëm si çdo autoritet, ka një strukturë vetë administrative e cila është në funksion të komisionerit. Kryesisht ka disa dimensione, dimensioni I parë dhe më I rëndësishëm është ai I ankesave, pra qytetarët mund të drejtohen direkt komisionerit në forma nga më të ndryshmet, duke u paraqitur në zyrat e institucionit, duke u drejtuar nëpërmjet aplikimit online nëpërmjet faqes web, duke u drejtuar nëpërmjet postës së shkruar, nëpërmjet postës elektronike, nëpërmjet emailëve. Jemi në ditët në vazhdim presim të hedhim edhe një aplikacion nëpërmjet celularëve që të jetë më thjeshtë dhe më shpejt për qytetarët që komunikimi ose nevoja të hedhin për të komunikuar. Që të ankohen. Dhe ekzistojnë disa kritere formale që ankesa duhet të ketë mënyrë që pastaj të vazhdojë trajtimi I saj. Janë kërkesa minimale në vetvete. Dhe në momentin që konstatohet që këto kërkesa plotësohen, atëherë ankesa fillon për trajtimin e saj në thelb. Çka do të thotë që fillon trajtimin e saj nëpërmjet hetimit apo dhe inspektimit të një situatës, pra të shikohet nëse ka pasur apo jo një situatë diskriminuese. E gjithë procedura duhet zgjasë rreth 3 muaj. Po. Maksimumi, por në disa raste ligji parashikon që komisioneri mund të vendosë të bëjë dhe seanca dëgjimore. Seanca dëgjimore janë shumë të mira, sepse jep mundësi edhe ankuesit, edhe subjektit ndaj cilit pretendohet diskriminim, që të ballafaqohet. Një tip ballafaqimi. Është tamam një tip ballafaqimi dhe jep edhe një natyrë edhe gjyqësore le të themi organit, sepse krijon një lloj
kontradiktoriteti midis palëve. Në rastet kur parashikohen seanca, procedura zgjatet në 6 muaj dhe brenda këtij afati kohor, komisioneri do duhet dalë me një vendim. Vendimi mund të jetë diskriminimi ose mos diskriminimi në varësitë situatës. Këto kalojnë në proces gjyqësor? Para se të kalojnë proces gjyqësor, sepse vendimet e komisionerit janë të ankimueshme në gjykatë. Por, nëse komisioneri merë një vendim diskriminimi, nuk është se limitohet thjesht për të konstatuar diskriminimin, por të cakton edhe masat që subjekti duhet ndërmarë për të ndrequr, dhe kjo është shumë e rëndësishme, për të ndrequr sjelljen diskriminuese. Dhe vendos një afat maksimal për 30 ditësh. Nëse shikon që vendimi nuk është zbatuar, atëherë komisioneri mund të marrë edhe gjop, mund të vendosë edhe gjop, të cilat varjojnë, pastaj varësim situatave nga 10.000 lekë të rinj deri 600.000 lekë të rinj, ose 100.000 lekë të vjetër deri 6 milion lekë të vjetër. Por në pjesën më të madhe kuptohet që pjesa e vendimeve të komisionit shkojnë ankimohen nëpër gjykata dhe kuptohet që kur ankimohen në gjykata nuk mund të aplikohet sanksioni i gjopës sepse tashmë procesi ka hyrë në një proces gjyqësor. Dhe do të shikohet se si do të shprehen gjykatat lidhje me vendimet e komisionit. Besoj që në situacionin tuaj ka shumë ankesa ose mund të ketë shumë ankesa. Nuk do të flasim për statistikë, po nuk e di në çfarë port është numri i ankimimeve me zgjidhjen e tyre brenda kompetencave që ka komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi. Tani, para se të kaloj të numri ankesave, unë do doja të thuash edhe 2-3 kompetenca tjera që komisioneri ka, pasi ankesat është njëri nga dimensionet dhe kuptohet që është një nga dimensionet më të rëndësishme, por komisioneri ka edhe kompetenca tjera, për shembull një nga kompetencat është që të ndërgjegjësohet dhe të sensibilizojë publikun për çështjet ndryshme që lidhen me pabarazinë dhe diskriminimin. Kompetenca tjera janë që të jap mendime dhe opinione në momente kur parlamenti për shembull është duke draftuar një ligj, shpesh herë kërkon komisionerit mendim, sidomos në çështjet që lidhen me diskriminimin. Gjithashtu edhe qeveria apo ministrit ndryshme në momentin kur janë duke aprovuar aktet e tyre në ligjore, në pjesët që lidhe me diskriminimin dhe barazin, kërkojnë opinione dhe mendim të profesionalizuar nga komisionerin lidhe me këto drafte. Nga ana tjetër, komisionerin mund të bëjë dhe raporte, apo dhe rekomandime, pra jo vetëm vendime, për situatat ndryshme, sidomos për situata kur vërehet një lloj diskriminimi që neve quajmë zakonisht strukturor, pra jo diskriminim lidhe me një person caktuar, por shikohet që është një diskriminim sistematik dhe i strukturuar, çka do thotë që është diçka më e madhe, dhe kërkon një hulumtim dhe një studim më të madh për të nxjerrur disa përfundime dhe për dhënë disa rekomandime që pastaj organet do duhet që t'i zbatojnë. Një procedurë e tillë mbetet mëna kuadrit të dokumentacionit zyrtar apo bëhet publike? Atëherë, normalisht të dyja hapat ndiqen. Hapi i parë kuptohet është ai institucional, pasi do duhet që këto rekomandime dhe këto raporte të adresohen diku, kuptohet që organi më i natyrshëm me cilin komisioneri komunikon është Parlamenti i Shqipërisë, sepse ati do duhet që t'i raportohet dhe do duhet që t'i tregoj çfarë probleme ka shoqëria shqiptare lidhe me pabarazinë e diskriminimit dhe është pastaj kuvendi ai i cili i kërkon llogari organeve të ndryshme në lidhje me sjellje të ndryshme diskriminuese, por kuptohet që një aspekt tjetër i cili nuk është ndjekur shumë, por do të fillojë të ndiqet, është edhe publikimi i këtyre raporteve. Pasi edhe opinioni publik do duhet njihet me gjetje që komisioneri bën gjatë punës tij dhe do duhet që të kuptojë dhe të shikojë këto gjetje në mënyrë që dhe opinioni publik të jetë informuar dhe që të shërbejë fundja fundit edhe si një lloj force apo presioni kundrejt subjekteve që të ndrejqin sjelljet e tyre diskriminuese dhe të mos kemi më sjellje të tilla në të ardhmen. Lidhur me numrin e ankesave, paraprakisht duhet ju them që përveç zyrës qendrore tashmë në Tiranë ne kemi edhe 3 zyra rajonale për t'ju afruar më shumë qytetarëve dhe për t'ju dhënë atyre më shumë mundësi. Kjo është me interes për qytetarët. Po, që të na kenë më afër për të bërë ankesat e tyre. Kemi ndjekur pak logjikën e rajonale shqiptare, jo të 12 rajoneve, por të 4 rajoneve, ku kemi një zyrë rajonale në Shkodër, një zyrë rajonale në Korçë, njëra kuptohet është e Tiranës, dhe një të fundit e kemi në qytetin e Gjirokastrës, por që në një të ardhmen do ta transferojmë në qytetin e Fierit.
Kjo kuptohet shërben edhe për t'i dhënë më shumë hapësirë territoriale komisioneve që t'jetë prezent në lokalitetet ndryshme, por edhe për të afruar atë më shumë të qytetarët. Por edhe njëkohësisht për të bashkëpunuar më shumë me organizatat e shoqërisë civile lokale, jo vetëm ato që ndodhen në Tiranë, si në formë bashkëpunimi, komunikimi, por edhe ankesat që vijnë ato. Lidhur me numrin e ankesave, ne themi në raportin e fundit 2017-s, kemi pasur një numër në total të ankesave, rreth 270 të tilla, ndërkohë që trendi 2018-s është në rritje, ose më mirë gjithmonë trendet vjetore kanë qenë në rritje, e numrit të ankesave që vijnë, por kuptohet që nuk është shumë e rëndësishëm aspekti sasior, por më shumë aspekti cilësor i ankesave, dhe këtu kemi vënë re që ka një përmirësim të ankesave që na vijnë, pasi kemi vënë re edhe një lloj aktivizmi dhe një lloj sensibilizimi më të madh pikërisht organizatave të shoqërisë civile të specializuara për t'i ndihmuar dhe për t'i asistuar qytetarët në mënyrë që ti ndërtojnë sa më mirë ankesat e tyre, që të jenë sa më të qarta në pretendimet e tyre dhe në shpjegimin e rrethanave, që të na lejojnë dhe neve që të bëjmë një hetim sa më të mirë, sa më të thellë, në mënyrë që të nxjerrim konkluzione sa më të mira. Nuk e di që kategori ose grupe shoqërore ose komunitare janë më të rrezikuara në Shqipëri nga diskriminimi. Pavarësisht punës që bën institucioni juaj, organizatat e tjera, pra gjithçka çdo lloj institucioni shtetëror apo qeveritar që bën kundër diskriminimit, cilat janë kategoritë sociale dhe komunitare më të rrezikuara. Tani ka i trend që nuk është vetëm i këti viti apo i vitë më parashëm, por është ndër vite që është evidentuar dhe në rezulton që në pjesë më të madhe ankesat që paraqiten lidhen me diskriminim për shkak të racës ose të etnis, ose të duan të quajmë, dhe që lidhet kryesisht me dy komunitete kryesore që janë komuniteti Rom dhe komuniteti Egjiptian. Temi ky është një trend i konsoliduar prej vitesh. Pra në ndër vite, pjesa më e madhe ankesave që vijnë tek ne, i drejtohen ose vijnë nga këto komunitete. Ndërkohë që evidentohen edhe një numër i madh ankesash, për shembull në lidhje me personat me aftësi të kufizuar, sidomos ku bëhet fjalë për aksesueshmërinë e këtyre personave në disa shërbime shumë të rëndësishme publike që duhet ofrohen, dhe që këtyre personave nuk i ofrohen dhe për rjedhoj i krijohen pengesa në marrjen e këtyre shërbimeve. Ndërkohë që arsye tjera diskriminimit kemi pasur diskriminime bazë gjinore, ku edhe gjinia përbën një shkak shumë të rëndësishëm diskriminimin në shoqërinë tonë. Që është ndukuri që po vjen duke u zgjeruar fatkesisht. Ka aspekte negative, por ka dhe aspekte pozitive, sepse shikohet që ndërmerren edhe hapat mira pastaj në lidhje me këtë gjë, ka një sensibilizim të madh, por evidentohet për shkakun dhe diskriminimi për shkaqe ekonomike, për shkaqe shoqërore, ose në shumë raste, pastaj kemi dhe ato raste kur kemi diskriminim të shumë fisht, kur le të themi një person ka disa shkaqe diskriminimi, pra ka dhe racën dhe shkakun ekonomik, edhe gjinin, i ka të gjitha në një, le themi, në një situatë. Çka do të thotë në një farë mënyre që nëse do të duam ndjekim ose do të shohim trendin e ankesave të ardhme, themi në pjesën më të madhe dominon raca, aftësia e kufizuar, gjinia, bindjet politike, kemi pasur, kuptohet edhe për shkaqet e tjera që parashikohen ligjin tonë, dhe duhet dini që kemi një ligj shumë të gjerë për sa i përket shkaqeve që parashikohen, por le të themi këto janë numri më i madh i ankesave. Kuptohet që edhe nga për shembull kohët e fundit kemi një shtesë të diskriminimit për shkak moshe. Po, që është shumë interesant, është nga rastet e reja që po na paraqiten shkaku i moshës. Dhe pra, praktikisht i trajtojmë të gjitha llojet, por në pjesë më të madhe janë këto që unë para përmenda. Ky diskriminim që folët ju për kategoritë veçanta të shoqërisë sonë, nuk e di, vjen nga segment të ndryshëm të shtetit me papërgjegjshmërinë e tyre, apo vjen nga pjesë të tjera të shoqërisë shqiptare? Shikoj, kur bëhet fjalë për çështjen e diskriminimit, nuk është se është vetëm
një aktor në gjithë shoqërinë që diskriminon apo vetëm një aspekt diskriminues. Domethënë është fenomen shumë I gjerë. I ka të gjitha dimensionet. Nga njëra anë është dimensioni ligjor, nga ana tjetër dimensioni shtetëror, publik, por nga ana tjetër dimensioni shoqëror, pse jo edhe dimensioni kulturor. Po. Dhe pastaj nëse vazhdon është ai ekonomik e tjerë. Pra, ka shumë aspekte dhe shumë dimensione të cilat herë veçmas dhe herë të ndërthurura ndikojnë në përcaktimin e pabarazisë në shoqëri dhe përjedhojnë pastaj edhe të diskriminimit të grupeve të caktuara. Kuptohet që nëse I referohemi komunitetet rom dhe egjiptian, e para është një realitet që nuk I përket vetëm Shqipërisë, po haset në shumë vende të botës. Pra, ka një dimension ndërkombëtar që do të flasim, ka shumë vende që përballen me diskriminimin. Për shkak të ngjyrës apo? Për shkak të ngjyrës ose të racës, tashmë të etnisë, sepse tashmë komuniteti rom dhe egjiptian janë përfshirë në ligjin për pakicat kombëtare dhe janë përfshirë në një dimension më ligjor, më të drejta, kërkojnë tjetër prestigj në raport me pjesën e shoqërisë që është më madhe. Prandaj nga njëra anë kuptohet që betejë është ligjore, dhe fundja fundit ligji për mbrojtje nga diskriminimi dhe komisioneri është një instrument ligjor, por mbi të gjitha betejë është dhe kulturore. Pa. Sepse shumë shpesh është vetë shoqëria e arsimore. Absolutisht, kur themi kulturore, dimensioni arsimi është kryesor. Domethënë arsimi është një nga mjetet e duhura që duhen përdorur për përfshirjen e këtyre komuniteteve në shoqëri. Për dhënien mundësi të komuniteteve që tash duke u arsimuar, të tregojnë më mirë veten e tyre dhe të bëhen pjesë e shoqërisë në punë të ndryshme, të bëhen arsimtar ato vetë, të bëhen mësues, të bëhen profesionistë në niveleve të larta, të punojnë administratën shtetërore, të marrin pjesë në pothuajse në të gjitha segmentet apo në të gjitha dikasteret e ndryshme publike apo private, qofshin ato. Pa diskutim që arsimi është një sfidë shumë e madhe, sidomos lidhur me këto komunitete, për edhe me komunitete tjera. Por, kuptohet që në këndvështrimin tim, është shumë e rëndësishme që mbi të gjitha beteja që duhet bërë është ajo, pikërisht ajo kulturore dhe shoqërore. Unë jam shumë I bindur që në qovë se neve, dhe kur them ne, nuk them vetëm komisioneri, sepse kjo nuk është I gjë që I përket vetëm komisioneri. Nuk mund. Gjithë qelizat e shoqërisë. Absolutisht. Të gjitha organet. Po, edhe organet. Po nëse të gjitha organet janë, e kuptojnë thellë, që do të thotë barazi, dhe e kuptojnë thellë negativitetin që sjellë diskriminimi kundrejt një personi apo një komuniteti I caktuar, nëse arrin ta kuptojnë shoqëritë të gjë, neve do të jetonim gjithë më mirë. Nëse shoqëritë tona do të ishin më të hapura, po. Do të ishin më qasëse kundrejt komuniteteve. Do t'i kuptonin më mirë nevojat e tyre, do t'i përfshinin më mirë këto komunitete në gjithë se shoqëria jonë nuk është një shoqëri një kulturore, është një shoqëri multikulturore. Pra ne jemi të përbërë dhe jo sot, po prej vitesh, historikisht, kulturalisht, tradicionalisht, ne jemi të përbërë nga shumë komunitete. Jo vetëm Rome dhe Egyptiane, por kemi dhe komunitete dhe pakicat vendeve fqinë. Kemi Grek, kemi Serb, kemi Malazez, Bulgar, Macedonas. Pra, shoqëria jonë është mund të... Pavarësisht se janë të pak të numerik. Pa tjetër, këto konsiderohen pakica. Po, e drejta është... Absolutisht, duhet tjetë dhe në fund fundit edhe në vetë kushtetutën tonë, respektimi pakicave kombëtare dhe minoriteteve, është vendosur në bazat e shtetit tonë, në bazat e bashkëjetesës dhe bashkëekzistencës tonë në paqe dhe të lumtur dhe të gëzushëm, sepse nuk mund të ketë, le të themi, një shoqëri që tjetoj në paqe nëse nuk respekton do të drejtat e qytetarëve të saj dhe sidomos minoriteteve të saj, është pa diskutim një vlerë e jashtëzakonshme. Të nderuar shikues, jemi së bashku në emisionin Fol Shqip në televizionin Skamba të Elbasanit me Komisionerin për mbrojtjen nga diskriminimi, zoti Robert GAJDA. Në të pjesë të parë të këtij emisioni ne trajtuam çështje të gjera edhe të veçanta të diskriminimit, po unë të dojë të ndalësha më shumë për kulturën dhe të kuptuarit, sepse diskriminimi është një koncept shumë I gjerë. Brenda ti, do dojë të ndalësha me ju, zoti komisioner, për gjuhën e urrejtjes. Një shqesim ky që është ngritur jo rallë herë nga organizma ndërkombëtar, pa edhe nga organizatorë brenda
vendit tonë, në kohë të ndryshme, në periudhat të ndryshme. Nuk di cili dhe ishte opioni juaj për ju në vërretjes, kjoftë në katëri shekjore, kjoftë në politik, kjoftë në media, sepse kemi raste të përsëritshme, kemi dhe raste flagrante, kemi dhe raste në fundit në Gjirokastër që mund të flasim pak më vonë. Do doja të hanim jo pak minuta nga kjo emision për këtë çështje. Të falenderoj. Pësi. Është shumë shumë e rëndësishme të flasim për këtë temë. Edhe kjo është pjesë absolutisht, është diskriminimi, është një pjesë që si është fjala e popullit, gjua kocka skaf apo kocka të thyr, kocka thyr. Është nëse vërtet, domethënë është një fenomen shumë shqetësues. Prej vitesh. Prej vitesh, edhe kjo nuk karakterizon vetëm Shqipërinë, po është problem shqetësues në rang global. Dhe është shqetësues e para për një arsye shumë thjesht. Neve deri pak më përpara po thonim që një sfidë e madhe është pikërisht që të ndërgjegjësojmë dhe sensibilizojmë njerëzit. Po. Dhe të bëjmë një punë shumë të madhe për këtë gjë, që të edukojmë fëmijët tonë, edukojmë të rinë tanë, të edukojmë njerëzit, të bëjmë atyre të kuptojmë që të jenë tolerantë dhe gjithë përfshirës. Gjua urrëties është e kundërta e kësaj. Po. Gjua urrëties është ajo që e shkataron gjithë të punë, që bëhet nga shumë njerëz që me pozitivitetin e duhur shpjegojnë çfarë është toleranca, pse është e mirë që shoqëria të qasë të gjithë grupet e saj shoqërore, pavarësisht dallimeve dhe ndryshimeve që ato kanë. Gjua urrëties është ajo që na shkataron gjithë të punë. Dhe është shumë e dëmshme në të gjitha përdorimet dhe dimensionet e saj. Siç tha dhe ju, problemi është që nuk identifikohet vetëm me një kategori njerëzish, po ka një shpërndarje shumë gjerë. Kur hyn në institucion ka organe, ka njerëz edhe me funksione shtetërore që e përdorin. Ka njerëz që merren me politik që e përdorin. Ka njerëz të mediave, ka artist, ka njerëz të botës artit që e përdorin. Mirë, po kjo çfarë do të thotë? Këto njerëz kanë gjithë njerëz të tjerë që i simpatizojnë, që i marrin si modele jetë, që i ndjekin këto njerëz. E pra, kur dikush nga këto përdor një gjuhë rrejtje kundrejt një komuniteti të caktuar, atëherë kuptohet që dhe ndjekësit e këtij personi, një pjesë do të zhgënjehen, po një pjesë tjetër do të veprojnë dhe do të arsyetojnë siç ky person publik, le të themi, i udhëheq apo i drejton, le të themi fare më mirë. Mirë, po kush është problemi më i madh pastaj? Jo vetëm që gjua urrëties shkatëron e themi gjithë këto vlera që neve duhet të ngrejmë në bazë të një tolerancë shoqërore. Por nxit edhe krimet e urrëties. Dhe këtu pastaj kuptohet që problemi bëhet akoma më i madh. Sepse ju e kuptoni që nëse në një shoqëri të caktuar njerëzit fillojnë të shikojnë me një lloj përçmimi apo me një lloj le të themi inferioriteti grupet caktuara shoqërore, avash avash, le themi, problemi është që në një farë mënyre këto grupe shoqërore dhe individ që i përfaqësojnë do të shihen si të padobishëm shoqëri. Do të shihen si një barre e keqe në këtë shoqëri, nëse kemi një përdorim përhershëm dhe sistematik të gjuhës urrëties. Dhe kjo mund të nxisë edhe akte të dhunshme kundrejt këtyre njerëzve nga individ të tjerë. Dhe mund të nxisë edhe, dhe faktikisht ka ndodhur, mund të nxisë edhe që quhet krime të urrëties, që janë shumë problematike dhe të dënushme. Prandaj, është gjithmonë, duhet jetë gjithmonë e dënushme përdorimi i gjuhës urrëties. Në thëmë, pa e kujvak, dhe pa, duhet jetë gjithmonë një lloj dënimi që duhet jetë i gjithanshëm, duhet vi i menjëhershëm nga të gjitha aktorët e shoqërisë. Duhet neutralizuar, duhet asfiksuar, nuk duhet shpërndarë në temi gjua urrëties. Sepse kthehet shumë i rrezikshëm. Fatkeqësisht ne përballemi me gjuhën e urrëties në një farë mënyre edhe në parlamentin shqiptar, edhe në fushatat elektorale të partive politike, edhe në median e shkruar, edhe në median vizive, aq më tepër në emisione që kanë brenda debatin dhe përcillen det për det tek qytetari. Shumë e vërtet. Cili është efekti i tyre, është shitë përdejt, është vizit? Jo, ajo që akoma shqetëson më shumë, është që këto shikohen edhe nga fëmijë. Normal, edhe nga fëmijë.
Dhe kjo kuptohet ndikon në formimin dhe kulturën e tyre pastaj në të ardhmen. Dhe kjo e bën akoma më të dëmshme. Për shkak neve kemi një fenomen shumë të madh që na karakterizon, që edhe kjo nuk është vetëm shqiptar, por që është problem, që është bullizmi në shkolla. Po. Ky është produkt direkt i gjuhës urrëties. Po vetëm kujdes. Është un kam një bindje. Fëmia vetvete nuk kanë dasi. Po. Fëmia nuk do t'ja di nëse një njerëz është musliman apo i krishterë. Ja. Është i zi apo i bardh, është femër apo mashkull. S'ka as e kupton këtë. Nuk ka paragjykime për katësie. Por këto i fiton. Dhe nga kush i fiton? Pikës së parë fiton nga familja e tij. Pikës së dytë i fiton nga shoqëria, nga lagja ku jeton, nga njerëzit cilët e rrethojnë. Pikës së tretë i fiton nga shkollat. Pikës së katërt i fiton nga mediat, nga shikojnë televizor, shikojnë internet, marrin informacion të gjithanshëm etj. E pra, në një farë mënyre, kjo perceptimi ndasis që një njëri ka, nuk është i lindur në të, por fitohet për shkaqe shoqërore, kulturore që e rrethojnë atë. Dhe rrethojnë, ai nuk është se do të rrethohet nga këto, rrethohet detyrimisht, sepse duhet jetoj patjetër në një familje. Mirë po, kjo pastaj fillon të gjeneroj probleme shumë të mëdha. Dhe prandaj një sfidë shumë e madhe, dhe prandaj është shumë e nevojshme për shkak të rolit të medias në këtë situatë. Sepse kuptohet që media nuk ka vetëm rol informativ në shoqëri, por ka dhe rol edukues në shoqëri. Patjetër. Patjetër që roli kryesor ose qëllimi kryesor i medias është të informojë, por ama është që të informojë nëpërmjet mjetit edukimit. Pra njëkohësisht që informon, duhet të edukojë. Nëse media vetë kthehet në çedukative, atëherë kuptohet që ka një transmeton negativitet në shoqëri, por akoma më keq tek të rinjtë. Po. Akoma më keq tek fëmijët pastaj. Ka ndonjë ilaç për këtë, në kuptimin figurativ? Si mund zgjidhet? I nuk mund zgjidhet më ndonjë ditë, më ndonjë muaj, më ndonjë viti. Jam shumë dakord. Duhet kohë. Po. Po që duhet me shku drejt minimizimit. Sidomos ndoshta mund të kemi mundësi me median së pari. Shikori, neve jemi duke parë faktikisht që të krijojmë një urë bashkëpunimi dhe komunikimi për hershëm me mediat. Sidomos me drejtuesit e medjave ose drejtuesit teknik të medjave, jo pronar të medjave, po me ato që realisht menaxhojnë informimin dhe menaxhojnë programin. Jemi duke ideuar një bashkëpunim për hershëm, sidomos duke i bërë atyre të kuptojnë negativitetin dhe reflektimin negativ që kanë shoqëri, në fakt shkurtër, të mesën dhe të gjatë. Një media e papërgjeshme apo një media e cila në një farë mënyre me dashje ose pa dashje, sepse shumë herë është dhe pa dashje, mund të përçojë nëpërmjet mesazheve që transmeton. Kuptohet që kjo duhet kërkon një radhë parë, duhet kërkojë një vullnet pozitiv nga ana e mediave dhe patjetër duhet kërkojë edhe një lloj ngulmimi nga ana e organeve siç është komisioneri, por siç janë edhe shumë organe të tjera, që në një farë mënyre të kuptohet qartë negativitetin që sjell në shoqëri gjua urrëties. Shikoj, duhet kuptojmë dhe i gjë. Dhe kjo është vërtet një sfidë shumë e madhe në Shqipëri dhe në Europë edhe në botë. Zakonisht, kur flitet për gjuhë urrëtie, mjeti mbrojtës që përdorin ato që e përdorin gjuhën urrëtie është që kam liri fjale. Po. Kam drejtën e fjalës. Dhe shikoni se kjo është një vlerë padiskutueshme në demokraci. Patjetër që të gjithë kemi drejtën të flasim. Gjithë kemi drejtën të shprehim mendimet tona. Por jo pak abuzojnë me të drejtë. Dua ta përshkallëzoj. Njëra gjë është liria e fjalës. Një gjë tjetër, një liri shumë të madhe që ne kemi është dhe liria që ta mendojmë ndryshe, një gjë. Ne kemi jemi të lirë të kundërshtojmë, jemi të lirë të kritikojmë. Jemi të lirë të mos e pranojmë një situatë caktuar, të mos na duket e pranueshme. Por gjuha ndryshimit, çubuk. Deri këtu jemi në një situatë shumë normale. Halli është që shpesh herë, ajo që neve nuk pranojmë apo që e kundërshtojmë, nuk limitohemi vetëm aty, por e zgjerojmë aktivitetin ton duke e tejkaluar lirin ton dhe duke të filluar të cënojmë të drejta dhe lirin e dikuj tjetër. Pikërisht duke përdorë gjuhën e urrëties. Pra nëse unë, si person, nuk mund të shkoj mirë një diçka, nuk mund të jem dhe akord me një diçka, unë jam krejtësisht i lirë të ashpre, kundërshtim time. Por kundërshtim time, ama. Në momentin që unë kundërshtim time e shoqëroj pastaj, edhe me një lloj përçmimi kundrejt
një individi apo një grup I caktuar individësh për shkak sepse I përkasin një racë të caktuar, një bindje filozofike të caktuar, një fe të caktuar, një gjini të caktuar, një orientim seksual të caktuar etj. Atëherë këtu po filloj që të abuzoj me lirin time dhe të cënoj të drejtat po. Dhe liritë e dikujt tjetër. Pikërisht ky është momenti që duhet kuptuar mirë. Kur flasim për luftë kundër gjuhës urrejtës, nuk flasim për luftë kundër mendimit lirë. Absolutisht. Nuk flasim për luftë kundër faktit që dikush mund të mos jetë dakord me dikë tjetër. Pa. Absolutisht jo. Flasim pikërisht për atë gjuhë të përdorur që në vetvete nuk ka asnjë benefit për askënd. Nuk gjeneron, nuk prodhon asnjë lloj të mire as për atë që e përdor dhe as për atë që e pson. Pra, sfida e madhe, dhe për shembull neve shikojmë shumë në aktivitetin tonë, ka një jurisprudencë të pasur gjykata e Strasburgut, për shembull pikërisht për gjuhën e urrejtjes. Dhe pikërisht sfida e madhe është kjo, që të ndahet ku fillon dhe deri ku mbaron shpreha e mendimit lirë, edhe kundërshtimit, por pa cënuar dikë tjetër. Pra shoqëritë tona